Përshëndetje, përshëndetje dashumisht, takohemi së bashku këtë mesditë, jemi live me Pagjurm këtu në Report TV, ku mesditën e sotme do sjellim historinë e një 37 vjeçare nga një fshat i Fierit. Ajo është nëna e katër fëmijëve dhe quhet Enkeleda Tore, një femër e dhunuar nga bashkëshorti i saj, ku i fundit ndodhet aktualisht në paraburgim. Një tjetër histori, një tjetër grua e dhunuar do të rrëfehet në studion e emisionit Pagjurm dhe unë nuk do u mbas kohë, menjëherë do e përshëndes 37 vjeçare. Enkeleda, përshëndetje dhe mirë se erdhe në studion e emisionit Pagjurm. Je e tronditur dhe ke të vështirë. Po shumë. Por do mbledhësh forcat. Ndërkohë më lejo të përshëndes edhe juristen e Xhibeqiri, përshëndetje dhe mirë se erdhe. Përshëndetje Odeta. Dhe përpara se ta nisnim me emisionin, po diskutonim të treja, përpara se të hidhësh sigla në transmetim, një tjetër grua që do rrëfej dhunën e ushtruar nga babai i fëmijëve të saj. Ose ne punojmë, si thuash, me problematikat të tila, po ndonjëm kryojt ideja se ka aq shumë gra të cilat ndjehen të vetmuara, të dhunuara, të kërcënuara, ndjehen ndonjëherë dhe shumë pa shpresë. Ne po bëjmë përpjekje tona shumë normale që të mund të ofrojmë njerëzit të cilat kanë mundësi të ndihmojnë. Dhe Shqipëria ka të tillë. Kështu që ndoshta duhet mendojmë si mund të organizohet dhe më mirë kjo, që njerëzve me kaj shumë problematika, sa ndonjëherë nuk e din se nga ta nisin fillin e gjërave, si mund të organizojmë dhe më mirë këtë gjë që ndima të jetë sa më i shpejt dhe të shkoj ashtu si që duhet. Unë e shikoj që Enkeleda sot e ka të vështirë të flasi të rrëfeja të që ka përjetuar në shtëpinë e saj nga bashkëshorti i cili është 62 vjeç, Enkeleda? Po, 62. Ti je vetëm 37, jemi bashkëmoshatare po. Bashkë. Keni një diferencë prej 25 vitesh. Po. Ishte një njohje me dashuri apo me mblesëri? Me anë të telefonit. E ke njohur vetë? Po, me anë të telefonit. Për para se të ma tregosh se si u njohe me babajnë e fëmijëve, më lejo të prezentoj një material që ka përgatitur kolegu im Fra Ardrista, pasi a i ka udhëtuar për para pak ditve në banesën tua, ju ka takuar nga afër, dhe dhe gjojmë të gjitha ato problematika, sepse kanë qënë dhe fëmijët prezent. Po. Fra Ardi është munduar të takoj prindrit e tu, të takoj kunetrit, vlezrit e burrit që të ka dhunuar për vite. E ndjekim të material dhe rikthehemi më njëherë në studio. Po, Stefani ka qenë i martuar me grua tjetër, ka 4 fëmijë, edhe unë kam qenë i martuar, kam një vajzë. Edhe kështu që nga fatkeqësitë që kishim, lidhëm bashkë. Kjo është 37 vjeçaria nga fshati Sheq Musalala i Fierit, e cila merr guximin të denoncojë dhunën që bashkëshorti ka ushtruar mbi të për 4 vite më radh. 10 vite më parë Enkeleda Tore vendosi të martohej me 62 vjeçarin Stefan Toren, me cilin ka 3 fëmijë. I moshuari ishte i divorcuar dhe babai i 4 fëmijëve të tjerë, por kjo nuk e pengoi të lidhte jetën me gruan e dytë 25 vite më të vogël. Me ardhje në jetë të fëmijëve, më i madhi 9 dhe më i vogli 4 vjeç, 62 vjeçari nisi të vë dorë mbi bashkëshorten e tij. Dhuna dhe fyerjet ndaj Enkeledës e detyruan që pas 4 viteve ajo të merrte një vendim të denonconte burrin dhunues. 62 vjeçari prej 2 muajsh ndodhet pas hekurave. Për momentin ndodhet në burg, ka 2 muaj për dhunë familje. Sa kohë kishte që ushtronte dhunë mbi ju? Kishte goxha, kishte rreth 3-4 vjet. Po më shumë vonte nga tensioni, nga diabeti dhe kur kapte ato krizat nuk e kontrollonte dot veten. E gjendur e vetme dhe pa përkraje, me 3 të mitur edhe pse dhunuar barbarisht, 37 vjeçaria fajson veten pse çoi në burg bashkëshortin. Mungesa e krye familjarit në shtëpia ka komplikuar edhe më shumë jetën. Ato ditë ai ishte shumë keq, nuk e di, ke shpirë gjithë ditën nëpër lokale. Edhe ato ditë ishte në gjendje shumë të keqe, nuk kisha çaj beja më. Është bërë bishmen, është i penduar, po. Edhe unë jam bërë bishmen, se kërkoj fëmit. Është djali vogël 4 vjeqë. Thot kur të vi babi dhe sa ditë o rri. Mendova se do gjeja zgjidhje, po jo. Është më e vështirë. Kushte si që shikoni, nuk i kam. Fëmijët kam frikë të rinë në shtëpi.
Duket si kur jam unë fajtore, më duket se po të isha i dhe që do kishë ndryshuar. Gjithnjë një grua e mbyllur në vetvete. Të gjitha vuajtjet e Keleda i ka përballuar e vetme. Ajo nuk e ka parë si zgjidhje të vënë në dieni të konflikteve dhe dhunës familjarët e saj. Prindrit nuk i kanë ditur kur vuajtjet e SB-s, deri ditën kur ajo denoncoi Stefanin. A është ankuar vajza juaj në Keleda te ju? Jo, ke unë jo për raste të tilla jo. Bile se kam pyetur dhe thoshte jo. Pra e kam bajtur të fshet nga frika ndoshta. Të ndrydhur të fshet, nuk asu se prisja ta bëndin gjithë tjile. Unë mendimin e kam këshu, haj të buaj njërë dënimin, ajo pasaj të zgjedi vetë rrugën e saj. Se dhe jetë ashtu nuk kalohet. Ajo të vendosi vetë ashtu, që ti them? Ne se më sëthojmë, e bëri babaj. Aji ashtu nuk më ka kërku këtë qupë këj. E ka grabitur në përmjet telefonit. Kam sinjalizuar degën, e kërkoja, edhe nuk e gjeja, kur me doli mas dy ditë, doli vetë qupa jote është këtu të unë. Si, masi e bëri dega problem degën e firit, që vonë kërkim. E ka marrë me grabitje kur e mori. E i me të marrë rrugëve të bëjnë kështu në këtë gjendje. Nuk në patë në treguar. I me në fund e morën vesh që këshu. Po ajo nuk tregonte. Ajo kishtë edhe më përpara, po nuk tregonte. Po jo kishtë kuptuar diçka si nëna? Po, në njërë vit vimin. Edhe këshu që nësë patëm kuptuar gjë. Po për morë dvesh që vajza juaj e kishtë denoncuar bashkëshortin, e mbështetët që farme ndimi kishit për këtë? Ne e mbështetëm, i thamë në qovë se ashtur, ne dvim të marim, pa jo tha dale njerë se a jesh atje edhe nuk kemi berë gjyqë. Kjo i ku, si të thuash, fshevrazi, dhe ne nuk e njifnin fare këtë bashkëshortin e kësaj. Kur ka hardhë për herët para tje, e kemi njofur. Por jati 37 vjeçare se kujton një episod kur dhëndri e alkoholizuar e ka kërcënuar me thikë. Kjo punë është që momentin ne patëm folur në telefon vazhdimisht, thoshin jemi mirë, nga bëjt fala, thoshin, po nga ka bërë dhe njerë kështu. Piu e piu, zumejnë të vlanë e ti jetëvi. Pa dhe mu këthu e mua, ka pi thikë, bëdhe shumë, që është njësu për të bërë, bëdhe shumë, shpitën dhe janë të shumë. Ma ka bërë dhe mua njërë këta basë. Sjelljen dhe dhunën ndaj bashkëshorte, se dënon edhe i vëllai ti Tajpi. E kura ka marrë vesh, atë darke që vëllai im është arrestuar, nuk kam qërë bukë të avullinë, kaqë. Edhe mund tjetë një fërkes familje, po që të arrinë dhe diri këtu, vëllai im, sot në moshën 2-3 vjeç, sa është nuk e di, të arrinë burg, godi si gruan, si që e kam dëgjuar, se nuk s'kam parë gjë, më duket si e pabesueshme, e pabesueshme. Më duket e pabesueshme për moshën që ka, më duket e pabesueshme, se një adolescent edhe mund të shkas, e godi të gruan. Këte e di që ajo punata ime, se më kam punata dhe sot, ka për shumë punë në këtu në të familje. Shtëpit e tyre i ndanë vetëm një rjetë, me gjitha të, hyrje daljet nuk janë të shpeshta, për arsye të konflikteve që 62 vjeçari ka edhe me familjarët e tij. Kjo është historia juaj, Enkeleda. Një nën e dhunuar nga bashkëshorti. E nisim rëfimin bashkë si e njohë e ti Stefan Toren, bashkëshortin aktual, se ju nuk jeni divorcuar. Ai kërkon të të merte një shokun e vetë në telefon, nga të ronë numrin, i delë numri im, flasim, nga je, nga si je, i thashë mos më merë me në telefon, se unë jam e ndarë. Ju ishi divorcuar? Po, isha e divorcuar. Para sa kosh ka ndodhur, njoja me partnerin e dytë? Para 10 vitesh. Para 10 vitesh? Po, a i ka qënë diku 52, keni qënë 27. Po, ju ishi divorcuar?
Isha divorcuar, kisha 3 vjet. Dhe kishit nga martesa e parë? Isha një vajzë, 3 vjet e gjysëm ishë në atë kohë. Çfarë ndodhi me martesën e parë? Prindrit e bashkëshortit më ndoqën nga shpia, ishte në Greqi, ata sa juan historira, gjoja si kur unë e tradhtoja bashkëshortit, unë jetoja shpi veçan nga vjeri me vjerën. Dhe buri ishte në Kurbet, po, ishë buri, po? Edhe më mërte në telefon, më thoshte që mua këta më thoshte ti vajzë nuk e keme mua. E thash, po mirë, kush e di më mirë, e di ti apo prindrit e tu? Ikë, më tha, mos të gjej në shpi. E vogël isha, atëherë si mendova gjërat shumë, ika, erdhi nga Greqia, i sqaroi gjërat, më kërkoi prap, po edhe prindrit nuk donin, edhe unë nuk donja, nuk u ktheva më. Është e dhimbshme, zonja Nexhi, si dahen njerëzit kështu me një fjalë goje? Një fjalë goje. Një fjalë goje. Sa vjeç ke qenë atë kohë, ke qenë shumë e vogël, besoj? Ke qenë 20 vjeç. 20 vjeç. Po. Kur rrie në shtëpi me vajzën e vogël dhe bashkëshorti në Kurbet. Në Kurbet. Dhe ai të mori në telefon të thaj që largohu kur të vi unë... Mos të gjej aty se do të vras. Unë i thash nuk iki, kishin marrë prindrit e mi, se telefonin ma hoqën nga duar, nuk flisja dot, nuk kisha ku t'i shprejesh a kujtë. Edhe erdhën më morën, pasaj nuk më lanë që unë të kthesha me, se ajo familje ishte shumë që kunati vrau qupën e dajës. Do të ta merrte për nuse, vrau gocën e dajës. Edhe u duheshin... Si ish kunati... Vrau gocën e dajës vetë. Sepse kërkonte që të martohi po, me të? Familjarët nuk i linin edhe i e vrau, u futu në burg. Pasaj donin që të nxirin nga burgu tikte në Arabisa, ishte me këto të fesë muslimanën. Do të ta merrte xhamia në Arabi. Edhe i duheshin 20 milion lekë. Vjeri me vjerën më thoshin mua që shiti shpin edhe hajde rike neve. Unë thosha shisni ju shpin tuaj, ku kishte pjesë dhe kunati dhe hajde se ju mbaj unë. Ata nuk pranuan dhe sa ju... Shumë nisën konflikte dhe më pas të akuzuan. Po, për tradhti. I thoshin burrit që nuk e ka vajzën e ty, e i morin telefon, pasaj më tha që ikë mos të gjia aty se do të vras, e këshu. Besoj që kanë qenë momentet vështira në jetën tuaj që keni kaluar, 20 vjeç në ato kohë. Shumë, ishim të dytë mosh e papjekur, edhe ai u bë peshna, pasaj edhe unë, po... A ka raporte sot vajza me babajnë e saj? Jo, se ai justifikohet në atë që nuk e kanë vajzën time, e asë një nuk ka tentuar që... Por atë si një ka dhënë? Po. Ju keni bërë divorcë? Kemi bërë. Qëfar vendosi gjukata? I taktoj një pension prej 30.000 lekësh. Të vjetra? Po, dhe ta takon të njëherë në muaj. Po, goca nuk e një farë. Dhe atë detyrim ushqimor ai nuk e ka dhënë asnjëherë? Asnjëherë. Sa të marri veten, zonja Nexhi? Po, e mendoj se e dhimbshme është kjo. Janë histori që mua më trondisin çdo ditë, do mos ku për ballë kam bashkëmoshatare, nëna që dhunohen të divorcuara, që paragjukohen, që dëbohen nga shtëpia, që akuzohen. Po të ishte thjesht një paragjukim, ose po të ishte thjesht meraku ish bashkëshortit, që e kam lëngruan vetëm, ndoshta dhe më të më trathoj e tora, ne do të thoshim që është gjysma e të keqës. Po këtu problemi si që të rgonë, dhe zonja, është pak më i komplikuar. Dhe më thënë këtu futen loj edhe kunetrit, edhe vjeri, vjera e tjerë. Me shumë më logjiki ka thënë që qofse ju duhen lekët, atëre hajdin, ju vjeri dhe vjera, hajdi jetoni ke shpia ime. Në kuptimin që tishte shpia pikrisht e po, tishte ju në se vete blenë. Po, e qifti sepse i kishin blerë këta. Dhe këtë paktën e ka mendua shumirë që nuk rezikonte që të mbetesh dhe papronë. Por ndërsa ka bërë këto përpjekje për të mos mbetur pa pronë, mbeti pa bashkëshortin, mbeti pa babanë e vajzës, mbeti pa të dashurit të babait për vajzën 14 vjeçe që është tani, pa të kontakt që është i domosdoshëm për një vajzë 14 vjeçe, apo që kurse ka qenë ajo 3 vjeçe, pra këto janë drama familjare, të cilat i paguan, pikërisht me këto lotët që dertë sot, i ka paguar me kaq vite dhimbje breng në shpirtin e vetë, por njëkohësisht i ka paguar dhe vajza 14 vjeçe që se ka parë kur babajnë e vetë.
Dhe më thotë, janë gjëra shumë të rënda, shumë të rënda për jetën e njerëzve. Dhe më thotë, nuk e imaginoj dot pse i situash një lloj çoroditje e tillë njerëzve. Ndërkohë që ai vetë ka menduar që ta lidhte martesën dhe të kishte një fëmijë. Dhe pastaj gjen një arsye parsye, gjen një sibep dhe gjithë gjen dhe një, si thua, një shkak që i rëndon edhe më shumë, dhe më thonë, gruan. Se mund të ndash gruan, por jo që t'i vesh një barë që më ka trahtuar e tjerë e tjerë. Ta lëndosh, ta shkatërosh, dhe pastaj ti kërkosh fali dhe ti kërkosh të rikthehet. Këto është si t'jesh njëri pa shpirt. Më nuk e kuptoj që është ky edukim. Dhe më thonë, gjëja që çalon më shumë në Shqipërinë tonë, është edukimi, është paqja, është mirësia brënda njerëzve, është qetësia, është komunikimi. Në si mundet me telefon t'i thuash lërë shpinë se ti më ke trahtuar. Pa i verifikuar gjërat, pa ruajtur qetësin që lërë këtë gjë kur t'vish, të rishë dhe një muaj, dy muaj dhe t'a shikosh. Në gjëra shumë të rënda. Dhe nuk jam vetëm në një zonë të Shqipërisë, po ndodhin në përfshatrat të lakta, ndodhin me kategoritë të ndryshme njerëz, me kategoritë të ndryshme, vajzash, djemsh, me familje, me formim të ndryshme tjerë. Dhe e quaj shumë e vënd, që ka patu krenarin e vetë dhe ka thënë jo nuk thema. Se më vure mbi barë mbi shpatula një gjëtë të rëndë që se ka patu, edhe tani këthot që jo po, ajde këthemi. Shumë i ka bërë që së shkëtyre, se njerë gjeti një arsye pa arsye, do të gjente përsëri një arsye tjetër, se ai që guxon që të bëj një të keqe kaq të madhe, të të bëj gjoja me turp në sy të tjerëve, ai mund të bëj çdo gjë. Çdo gjë, është e vërtetë. Engelida, ti ke qenë 20 vjeç kur u divorcove. Dhe goca? Goca ka qenë 3 vjeç. 3 vjeç, po 2 vjet ne ndejtëm pa divorcë. Të ndarë, jo, e kuptoj, jo, po bëja llogari në që ke qenë 16 vjeç, ku ke mbetur 7 zonë. 17 vjeç ke lindur. Je martuar e vogël. E vogël. Ashtu është mentaliteti, vini. Ju martoi familja në moshën 16 vjeçare? Po, familja. 16 vjeç, çfarë mund të presësh nga një 16 vjeçare të bëhet nën? Dhe mbi të gjitha, sa të martohet, burrit iki dhe në kurbet dhe të lërë vetëm. Në qytet po zgjidhet ky problem odeta. Është në kuptimin që janë ndërgjegjësuar vajzat që duhet të shkollohen, kualifikohen dhe martesa të vinë në një moshë e cila, si thua, i garanton për një zgjedhje më të mirë. Megjithëse në qytet ka plot zgjedhje që janë fatale, që çojnë edhe në divorc. Patjetër. Por në përfshatrat e larta vazhdon ende që familja ta mendojë që sa dy vajza 15-16 vjeçë ta martojnë ta eqin nga detyrimi që kanë ato. Nuk arrit të kuptoj këta prindër që e kanë vajzën në shtëpi, e shikojnë që është e vogël, ende nuk është gati të hapi një familje, nuk kanë mbushur moshën. Si e mendojnë zonja Nexhi që ta dobojmë vajzën, ta martojmë, të shikojë ajo rehatinë e saj dhe ne të jemi rehat? Kështu mendojnë prindër shqiptar. Pikërisht në këto zona të thella që bëjnë këto veprime. Shikojmë, përpara nuk bëhesh ky lloj detyrimi sepse kishte një lloj garancie për jetën. Në kushtet e këtyre 30 vjetëve, e para njerë që të gjitha familjes shqiptare dhe gjithë njerëzit panë që ka dhe një jetë bukur, ka dhe një jetë mirë. Shumë herë ata që gjendën një fshat largut, pa mundësi të shumë të jetese, e mendojnë se ndoshta, jo thjesht e heqin nga shpia, po ndoshta e gjenë fatin po të martohen. Ndërkohë që martesa nuk është zgjidhje problemit. Martesa është një lidhje e cila e vë njeriu në një pozitë që si do funksionoj tani, si do tjetë kjo lidhje dhe qëfar do realizojnë ata një lidhje. Do më thëmë, po të ishte, më falemri, Enkeleda. Enkeleda. Po të ishte Enkeleda vetëm dhe ja 3-4 vjetë të tjerë, do ishte pjekur më shumë. Po pa tjetër. Do shta dhe familjen e vetë nuk do i kishte bënë vërshirësi. Do shta do kishte sjellë fëmijën në një moshë më të pjekur. Do shta nuk do të ishte burri i saj, ai që zgjodhi atyre. Kështu që ca llogari bëjnë shumë gabim për indrit shqiptar. Edhe në qovë se shohin që vajza e tyre mund kishte një loj lidhje, do të këshiloni shumë botësisht që prit një femi, pasaj vendosët që do bësh. Keleda, si vazhdoj jetë a juaj? Ti more vajzën, 20 vjetë, vajzën, shkova të për indrit, ndejta 3 vjetë, pas 3 vjetë është pasaj u lidha me këte. Rastësisht. Po, rastësisht. A i të mori në telefon dhe ti nise një komunikim. Po, nisëm një komunikim. Po, a i ishte në Greqi, nuk ishte në Shqipëri fare.
E vendosa që do ikja nga shtëpia, nuk u tregova atë shtëpisë, se shikonja që edhe ata u prekën se mendonin se vërtet unë isha ajo rrugatë. Angeleta, s'ke pse qana? Se faktikisht i ke ndetur 10 vjet me të njëjtin bashkëshort tani dhe s'ka patur probleme. Në kuptimin që e ke menduar që në martesë duhet. E shikonja që prekeshin. Qante më mi pshehur ose. Emilia, nuk të kam bështetur në një farë mënyre. Mendova që më mirë të ikja, edhe për moshën që ishte i madh, thash, mjafton të kem shtëpinë time. Mos t'i shikoj kur qajnë, kur vuajnë për mua. Mos doli ashtu si mendova. Pra, ti jo se u dashurove me personin në fjalë. Jo, më shumë nga kjo që doja mos shikoja familjarët kur qanin e kur vuajnë për mua. Po pse? Pse në fund të fundit duhet të vuajnë familjarët? Okej, ti u divorcove, nuk është e lehtë. Po nga historia që sa juan që gjoja unë isha shkaktare që shkatrova familjen. Më dukesh mua si kur vinë të zorë nga unë që isha trupe tyre. E përjetove ti këtë gjë? Po. Dhe personi parë që të doli që e njohe, vendose të largoheshe. Po. Në familje nuk tregove që kishe njësur një marrëdhënie? Në atë kohë, unë po mundohesha të hapja gjyqë për të marrë pensionin e gotës. Nuk e dha asnjëherë pensionin e vajzës? Asnjëherë. Shkova 2-3 herë në Elbasan, kapa dhe avokat. Po, që të bëje divorcin? Për divorcin e kisha bërë, po për të marrë pensionin e gotës. Për të bërë ekzekutimi i vendimit, po, e qartë? Edhe e gënjeva mamin, i thash që më mori avokat janë telefon, thash do i kitë takoj avokaten. Njërë tha, jo i, nuk i thash asgjë, thash do marrë dhe gotësën me vete, se e ka kërkuar avokatja. E mora gotën edhe ika, nuk u thash gjë. Kur vajtëm të shpia e burrit, pasaj e mora në telefoni, thash që mos më prisni me, se unë nuk thëhem. E ke leta? Po. Personin dhe fjali kishe të reguar që... Me kisha të reguar. E kishe të reguar të vërtetën jetën tënde? Po, a i din të gjitha. Edhe unë i dinja të gjitha gjërat të ti dhe a i të mjët. Nuk më ka gënyra për asë gjë nga ato që më ka thënë. Edhe a i ishte divorcuar dhe ishte babai 4 fëmijëve nga martesa. I kishte treguar të gjitha. Ndërkohë ti nuk gjete guximin që këtë të vërtetë ja thoshe nënës. Jo, nuk i flisja dot nënës se ishte babi pak fanatik. Nëse unë do t'i tregoja mamit, mami do t'i thoshte atij, ai nuk do më fliste mua, nuk do më gjortonte mua, po do ja ishte fajin mamit. Do ta vonte mamin, ndaj unë e mbajta për vete dhe... Po çfarë mendonte babai dhe nëna juaj si do të vazhdoje ti jetën pas divorcit? Do rije aty në shtëpinë e tyre? Ata nuk pranonin që ti të rinisje një tjetër lidhje? Pranonin, kur vini se kishte plot, si që ka në fshatra që vini kërkonin me familje, për shemë me fëmi, po isha unë që nuk pranoja, kur kishte 2 fëmi, 3 fëmi, shikoja mosha për shemë që ishe fëmi të më dhenjë, ose që kishte djalë, mendoja për më vonë, që do ndodhte, nuk pranoja unë. Pasaj kur u lidha me këte, që më tha nuk ka fëmi, jam vetëm, thash, mjetë jetonin me nënën e tyre, po? I thashe, unë kam një vajzë, i tha, unë vajzë dhe duha, tha, se djemë kam plotë. Një farë mënyrë ndjeve ngrotësi nga ky person. Po, dhe gocën e ka trajtuar shumë më mirë nga fëmijët e tjerë, kam bajtu ma, për gocë... Por, dalim në momentin atë ditë që ti shkove për herë të parë tek shtëpia e ti, i more parasysh të gjitha, që ishte babai 4 fëmijëve, që kishte një diferencë shumë të madhe në moshë me ty, 25 vite. Si të pritën familjarët e ti? Ai nuk kishte afrimitet me asnjë. Në gjithë kohës kemi qenë se ai rrinte me familje në Greqi, nuk rrinte aty fare. Ai dhe shtëpia ka qenë bosh. Ai kishte një shtëpi trekatshe. Po. Ka shtëpinë ku rrim ne, ndërtesën që ku rrim ne, ka patur dhe një truall. Po. Edhe mi kështë thënë këto në telefon, ku këthemi nga Greqia, asa i vetë nuk kishë qenë parë që ta din të gjendë një sësi ishë, dhe banesa tre ka që ishë futur ishë gruaja me djallin e mafë, e kështë një zaptuar. Po, në i farë mënyre, ato prona... Ju takoni dhe atyre, nuk po themë. Kurse banesa në aty ku rrinë të ky e kështë ngrabitur, gjdo gjë, vetëm muret, s'kishë as gjë. Truallin ja kishë zënë nipi djalli vllajt, ja kishin marrë edhe atë, edhe kur irdhëm ne i gjetëm zero, asgjë.
Pra, ti, a i të mori në banesën e ti dhe të qojnë një shtëpi që kishte vetëm 4 mure, asë gjë më shumë. Po. Ja nisët nga e para, besoj gjithë shka. Nga zero, nuk ishim asë karrike për të hullur, asë të volim për të ngrënë bukën, po të shomim tulla, hulleshim, hamim bukë. Ishim shumë rregull. Kishim atë orë për hijen, po shkonim, kishim shumë shkuarje. Po marrëdhënien me familjen tënde si vazhdoi raporti mes teje dhe prindërve, të cilët ata i morën në telefon dhe i njoftove? I pranuan pastaj. Vajtën, erdhën edhe ata. E pranuan, nuk kishin më ç'o të bënin. Po, patjetër zonjën e xhip, po. E kelida po në shtëpinë që kishin ata. Po. Thonë, burri juaj bashkë me gruan. Kishte hyrë gruaja me djalin e madh, po ky kishte pjesë? E kujt ishte? Nuk e kanë ndar ata. Po pse s'e kanë ndar? S'e kanë ndar. Se ai vazhdon ende i martuar me. Jo, ai i ndarësh me divorc. Po s'ka bërë ndarjen e pasurisë. Pasurinë nuk e kanë ndar. Toka është gjithë aty tek neve, e ka gruaja, dy trunat e mdhenjtë atit, a i është e pandarë, co gjë është bashkë. Nuk është bërë ndarja pasurisë. Nuk është bërë banesa bosh fare, dërko që ishte shpia tre kaqe. A tje ishin ata, dërrinin bashkë. Po ata të marrin tre kaqe, një katë ata, një katë juve dhe pjesa e përbashkët. Më si mundet, pse ti pranove që tjetojnë ato kushte kur ishin vetëm 4 mure, nuk doja, kurse ajo jeton të ndërko që ka që një pasuri bashkëshortore. Nuk doja të pusja në telashe, bile sa i do të ti denoncon të për vjedhjen e plaçkës që ishë bërë, unë nuk e lërë, se s'doja që të bëndë debate, hajë, thash të fëmi të tu e morën, le të akzojnë, do të akillojmë nga zerua. Pse duhet të rinjet në një shpi bosh, si mund të pranon të aji, do më thënë që ti, tani dhe keni sill dhe tre fëmi të tjerë në jetë, në një kushte shumë të pa favorshme. Por, tregon që e nisi jetën nga e para, si që me këtë person, si vazhdoj jeta juaj? Për disa vite ishim shumë mirë. Kur themi shumë mirë, qëfar duhet të kuptojmë? Shkonim, kishim atë varvërim, po shkonim, çdo gjë mirë kuptoheshim, e dimi për shemu, sa kishim, do prishmim, apo do dile, do punoja, mendoheshim, do bëjmë këte, do bëjmë atë, pas ta i filloj alkoholin. E Kelida, ti u njohë me këtë personë për mje telefoni dhe për herë të pare të akove pikrish në zonën tënde, ku a i erdi të merte, sa po kështë mbritu nga Greqia. Nuk e kishe parë asë një herë, për herë të parë e shikon aty. Për herë të parë. Ti e pe, i dije të gjitha gjërat, u shgënjeve, apo akoma ishe vendosur që për të larguar nga shtëpia jote, ishe vendosur. Ti ishte kushdo, vetëm të largohë? Ishte kushdo, thosha do punoj, do të mbaj me të pirë, me të ngrenë, vetëm të jem e qetë, kem shpintime. Mos shikoja më shumë mamin, pra të pjesë e vuaj shumë, edhe sot më duke si kërë shikoj kur qanë. Mami jo të sot vuan e ende më shumë? Më shumë. Në që sa tere kishe betëm një mbes, tani ka edhe dhe mbesa dhe një nip tjetër të cilën a e shikon edhe më vjen shumë kejse. Për të fundit është nën dhe nënat vuajnë më shumë kër është puna për fatin e vajzave të tyre, por të gjitha këto varen nga pikërish nga formimi i vajzave, nga përgatitje e tyre për jetër. Më thënë, akoma me gjise bërë emisione pa fund, me gjithse flasim ka shumë, akoma ka bajzat të cilat nuk e mendojnë thellë se çdo të thotë të kryosh një familje dhe të sjellësh fëmijë në jetë. Në më thënë, ideja është thjeshtë të kemi një njeri, në Keleda ka thjeshtë të gjej një njeri ku do të fute që ti ishte e pavarur nga familja, pa logaritur se a ishte a i duri, pa logaritur që jeta nuk ka të bëj thjeshtë, si thuash, që gjitha njeri unë, po qëfar do bësh me atë njeri? Se ti, kur e gjen njeri, do s'jelë zhe fëmijët. Ti, del garant që jetë atyre fëmijëve, do t'jetë e sigurt, e mirë, me nivele tjerë, në fund-fundit. A nuk del pak kjo si një loj dhunimi i fëmijëve. Do me thënë, ti me zgjedhjet e tua, si nën, apo dhe burri me zgjedhjen e ti, dhe me thënë, ata bërën dhunusit më të partë fëmijëve, sepse sillin jetë fëmijë të cilët nuk kanë shtëpi, nuk kanë kushte të ngrohta në familje gjatë dimrit, nuk kanë ushqimin e duhur, nuk kanë veshjen e duhur, nuk mundet, si thua,
të zhvillojnë se ndoshta janë bebe të ngabin, mund të kemë prirje të ndryshme. Pra në një kuptim, a mendojnë këta njerëz, më falen Keleda që e thema. Do të thënë ti ke menduar një ran, po duhet menduar kur sjellin fëmijë, çfarë do t'i garantosh atij fëmije? Nuk është si përpara që jeton gjithë në një kull, edhe gatuhesh në një tenxhere të madhe për të gjithë, i shkolla e fshatit ishte aty afër, kishte një baçë etj. Sot kosto e jetesës është shumë herë më e lartë. Do të thënë ne duhet kemi përgjegjësinë e madhe për fëmijët që sjellim në jetë. Sepse edhe unë po t'i shoh ato fëmijë, më vjen shumë keq që nuk janë si të tjerë. Pse disa e kanë fatin shumë të mirë, jetojnë në kushte shumë të mirë, dhe disa të tjerë nuk jetojnë ashtu. Sepse nuk kemi dhe në vend të zhvilluar ekonomikisht, siç mund të jenë vendet në perëndim, që kur i shikojnë familje të tilla në nevojë, krijojnë nëna po, pra, me fëmijët është gëstari pra, si mundet, si mundet jetohet në këto kushte. Në më thëmë tani në jemi një Shqipëri të cilët ata që duhet dhe të interesohen më shumë. Që bashkia, që të kjerë. Shife. Një shtëpi pa qati. Po si mund të jetojnë 4 fëmijë në këto kushte? Qa moshe janë fëmijë të lutë e moshe? Ashtë e dhimshme. Mosha e fëmijëve? 14, një madhe. Që është nga martesa e parë, vajza 14, po? E dyta është 9 vjeqe, kjo goca që është tu është 7, edhe djali 4 vjeqë. Në të vejgjëll. Është shumë e dhimshme. Nuk e di bashkia atje çfarë përgjegjësie komuna, përgjegjësie ka për jetën e komunitetit të vet, të cilët e kanë votuar. Nuk e di ato sektori mirëqenie sociale, i ndihmës sociale se çfarë ka bërë. Po, nuk e di ai çfarë. Asgjë. Edhe kjo futet në rastet e fondeve që shteti me një vendim të Këshillit Ministrëve ka fonde të veçanta për rastet emergjente. Ky rast është një rast emergjent. Ndërkohë që natyrisht po, ato fonde që qeveria jep çdo komune, apo ato që kanë ato vete të tjera, kabla që ka filmuar ai mori plak komplet, dhe shkudoj shtëpia. Veta një javë pa drita, pasaj në anë shoqërore, erdhën ata, kanë lidhë një kabull, vetëm një llamb des. Pse? Vetëm një llamb? E kanë në mënyrë. Sa u ndonjën instalimet komplet? U ndonjën gjithë instalimet në shtëpi. Po. Çfarë instalimesh mund të punoj fare? Fare, dhe sa hati dhe komplet moro plak, vetëm një kabull më kanë lidhur ata, direkt si që vjen në shoqërore. E ke leta? Edhe drita ti ka me kontrat. Unë e kuptoj që ju keni bërë një jetë që nësë ka dhuruar. A i rinë të drita pa paguar dhe tani paguaj 28 muaj, 1000 lek në muaj kontrat. Për tani lidhur nga e para? Po, plus që të hargjoj. Kam një vit që paguaj kontratën. Fjallë. Në Keleda, ti më thej që vitet e para ishi mirë, a i punon të, unë punoja. Po. Por, mirë ku ti thuaj që tavolinën e bukës të marrë shpestulla dhe ti vëshin bules dhe të hash? Mirë i them që të pakte nuk ishim konflikte. Nuk ishim konflikte, ishim qetë. Por ato janë ekstreme, por nuk mund të pranosh të jetosh në një shtëpi, në Keleda me një fëmijë të mitur, që për tavolin të bësh tullat dhe për krevat të bësh ku ta di unë drasat që mund gjesh në rrugë. Ti e quan mirë këtë? Dhe mirë nga ana që kishim komunikim. Për gjithë qka kuptoheshim. Pra, pasaj, të ka munguar gjithë një mashku që të ndihë në rëtësi. Në ajo të filloj që pinte, se i vinte keqë, më të është të moram qafë, ikëm të është të mua, po ku do shkoja me unë, të moram qafë. Debate kishte me tre kaci në dhe, aje kishtë të thurën me rjetë, ata hoqën murin, venë në shty kufirin, aje që kishtë të tokën tjetëri, vinë të i kërkon të lektit, është të ta kam shqitur ty tokën. Filluan konflikte të mëdhaja. Si nuk trisim, drejtua gjukatës të bëndet dhe ndarjen e pasuris? Nuk që nuk kishim, nuk kishim, regullat a i si dinte. Edhe... Se ka të bëjnë edzi që qytetarët nuk kanë dhe informacion. Jetoj në këto kushte që a i ka një vilë tre kaqë dhe jetoj në këto kushte, më sakt tani ndodhet në burg, por fëmijët e tij jetojnë në këto kushte, sepse ai nuk ka informacion që të dhetohet gjykatës të ndaj pasurinë. Ka patur dhomë, kjo ra vjet. A kjo dhoma që duket po, që ka këto dritaret e mira, po shikar. Po dita çfarë do? Merë, si ajo ra vjet. Po pse ra? Nga lagështira, na, që pikonte. Ai ishte fasada e bukur që ishte një dritare, po, se ishte muri fasada. Ka qenë. Dritare t'ja falë, në t'i prishë njëri shpite reja, i beri më të mira. Dhe t'i fali ty. Dhe i fali, dritare duke në regull, po.
ti jeton këtu? Aty. Që kur je martuar? Aty arritur ato fëmijë. Dhe është mëkati më i madh. Shumë. Kjo shtëpi e pa ndërtuar mirë. Ajo ka qenë stalpule, është në kone kooperativës. Unë i farë mjërë e këllida, e pranon që a i të ka mashtruar dhe të ka gënyuar në telefon, po, se ti kur shkove nuk gjeta asgjë nga ato premtimi që a i të kishtë e dhënë? Asgjë nuk gjeta. Askush nuk i mbështeti? Jo. Po mirë, a i ishte 50 vjetës në ato kohë, 52, po, ju 27, a nuk mundua të punonit? Unë po thuj kam punuar gjithë kohëm. Në bujësi besoj, se nuk t'je mund t'i fshati të... Në bujësi, në për të tjerët. Sa për të majtë fëmijë, se më shumë s'kisha të rabenja, po... Ai, nga që moshe madhe, kush e mirë të më punë, dhe... U dashurove me babajnë e fëmijëve të tu? Po, në parë mënyre, po. Në fillim se gjitha ngrotësin, gjitha... Të thosha, le t'jeme varëpër, do punoj, do i bejt gjitha, po... Vetëm, t'isha e qetë. Ai pasaj nga stresi. Duke bërë krahasimin me martesën e parë, asaj interesonte ngrohtësia e një burri, pavarësisht në kushtet në të cilat jetonte, që nuk kishte asgjë. Këtë kërkoje ti nga një mashkull. Unë këtë kërkoja. Gjeja mbështetjen. Nuk dua as pasuri, as gjë. Dhe kur më thoshte kam kështu, kam ashtu, nuk dua të shoh as gjë. Jo, por më sa kuptoi unë ai të ka gënjur. Se ti kur shkove tek ai nuk gjeta asgjë. Unë kuptoj që dy njerëz në radhë të parë duhet të duhen. Por nuk mjaftove të fjala të dua. Kur bëhesh nën, e dashurën ke led, dhe mos kesh buk të japësh fëmive. Unë të pak të në kështu e mendoj. Është shumë e rëndësishme. Është shumë e rëndësishme kur bëhesh prind të mendosh me qëfar do t'i rritësh ata fëmi. Fjala të dua është gjë e parë në një marrëdhënie, por përgjegjësia prindërore... Së kam lirë njërë një robë, apo një lodër, vetëm që u japi shoqet e shkollës. Këllita me bullnet, me dëshirë, me së tuash, ke dashë që bësha të tërfi? Jo. Deri këtu arim puna, dhe më thënë që... Ashtë e qartë. E dorzuar, Engeleta është dorzuar komplet. Në kuptimin që gjoja i ktheu në vënd në derin familjes, jetonin prindrit e qetë. Dhe vetë shka të rojnë. Babaj, që pune ka patur? Ka qënë mësusë. Babaj ka qënë mësusë. Shë pa falqme. Pa falqme. Dhe më thënë... Ka rë vjetë, gjith... dërshmë zuri i brenda me gjithë fëmijët. Kush? Edhe në... Ajo dhoma që ka rë vjetë. E, dhoma që kishte lagështi. Është katrua, ka rënë muri dhe keni rizikuar dhe jetën. Po, sa kam dalë me fëmijët jashtë, ka rënë. Ndërkohë po të janë e gjë. E hoqim nga shpia, bazën me një fëmijë, për ta quar në këtë halë kaqë të madhë. Kanë sel një jetë tre fëmijë. Të tjerë? Është gjendur, Angeleta është gjendur situash për para faktit, me një burë më të madhë të mosh, i cili naturisht ishte zhgënjur nga martesa e parë, ishte divorcuar, por që s'ka bërë asnjë lloj përpjekje që të merrte pjesën e pasurisë që i takonte, në mënyrë që bashkëshortë së re, të dytë, dhe fëmijës që sollën jetë, tre fëmijë që sollën jetë, të mund të siguronte një minimum jetese. Më thënë, kjo është një lloj pabesie. Da i kaloj në stres, se thoshte pse mos ta marru pjesën që më takon. Por ai nuk u drejtua as një gjykatës si do ta merrte atë pjesë. Por nga mundësitë ekonomike, ai nga ndaj filloi të pinë dhe pastaj filloi Enkeleida mos i justifiko. Jo se justifiko. Në qoftë se kishte një të drejtë dhe duhet të mbante gjysmën e shtëpisë tre katëshe, si që jeton mirë ish bashkëshortja, ai mori përsipër të kishte një grua të dytë. Soli dhe tre fëmijë. Ajo rrin greqi, ka lënë vetëm djalin, po një person ka bëkuar kom vetë tre katrin. Aja dha banesën ish bashkëshortes. Kurse grua së dytë, pjesën që i takon me liqë, aji ja falja saj, nuk e gëzoi për vete dhe asë për ty, të cilën të premtoj se bashkë do ndërtonit një familje. Kështu që ti do të bësh si burë të nderuar, por nuk është aspalë, së është burore. Kjo që të marrësh një grua e cila është gjendur në hall, është e trishtuar, është e mërzitur për fatin e vet, është si e lodhur, e gjunjëzuar, nuk gjen zgjidhje. Nëse ke marrë përsipër që të lidhësh jetën me të, duhen të paktën disa kushte minimale ose shumë herë më ndershme. Nuk mundem, jam në kushte skandaloze. Të lutem shumë. Hajde, do ta bëj në mënyrë njerëzore. Një shtëpi me qira diku të punosh, po edhe qoftë edhe në fjerd kishe shkuar. Një shtëpi me qira
të gjej një punë, sepse kjo është akoma është re, është 37 vjeç. Do merrte një rrok 300.000, do pagonte i qiran 100.000, 200.000 për vetë dhe për vajzën do t'i mjaftoni. Pra është si e prerë në besë në këtë mes. E Gerida se ka patur idenë vetë në kokë se çfarë po ndodh me jetën. Nga ajo që kishte kaluar, ka dashur. Tani akoma Engeleda është pa qartë. Është vetëm në dhimbje, por nuk afron një zgjidhje. Natyrisht ka bërë shumë që ka ardhur, falo Deta, sepse edhe u preka shumë, sepse domethënë të rriten 4 fëmijë në ato kushte është skandaloze për Shqipërinë. Është skandaloze. Se nuk do ndonjë buxhet të madh për të krijuar një dhomë dhe një kuzhinë, një banesë që mund të shkojë në fshat shkon deri në 12 milion lekë të vjetra, apo qoftë 20 milion. Ato komuna kanë aq fonde, sa në vend që t'i harxojnë për gjëra që janë të panevojshme, që janë të dorës së dytë apo të tretë, t'i harxojnë ato komuna për fëmijë të tillë, të cilët jetojnë në kushte mizerabël. Për 11 vitesh, ashtu. Si mundet të rriten 4 fëmijë në këto kushte? Nëse gaboi babai fëmijëve, nëse gaboi Enkeleda, shteti ka përmasa të tjera, ka disa të drejta themelore të njerëzit të cilat duhet i respektoj, ka institucione të cilat duhet t'i angazhoj për t'i siguruar një minimum jetik kësaj familje. Është e vërtetë. Enkeleda gjatë gjithë kohës ka thënë që edhe pse ishim shumë të varfër, nuk ishim asgjë, unë e kisha mbështetjen e tij dhe ndihesha mirë. Por nuk vazhdoi kështu jeta jote, Enkeleda, sepse nisi dhuna në familje dhe do na tregosh çfarë ndodhi konkretisht që babai i fëmijëve, njëri kaq i dashur që të premtoi gjithçka, të dhuronte dashurinë çdo ditë, një ditë zhndërrohet dhe ushtron dhunë ndaj teje. Por do ndjekim reklama dhe rikthehemi në pjesën e dytë. Jemi rikthyer në pjesën e dytë të dashurisë që jam me një 37 vjeçare, Enkeleda Tore, e cila po tregon historinë e jetës së saj, është dhe juristja Anexhi Beqiri dhe jemi prekur të gjithë nga ajo që ka rrëfyer vet Enkeleda. Në fund të pjesës së parë dolëm tek varfëria, po e komentoi gjatë zonja Anexhi dhe gjatë reklamave po më thoshte që të gjej mundësinë të lidhemi me komunën në fjalë, si mund ta ndihmojmë. Por Frati ka përgatitur një kronik pikërisht kushtuar familjes së Enkeledës dhe të kuptojmë qartë kushtet në të cilat jetojnë ata fëmijë dhe patjetër që dikush duhet të vendosë dorë sepse është e tmerrshme, e dhimbshme që tre të mitur, edhe vajza nga martesa e parë që është 14 vjeçe, por edhe ajo është e vogël, jetojnë në kushte të vështira dhe ekstreme. E ndjekim të kronik dhe rikthehemi. Në shtëpinë e rënuar buz një kanali, varfëria është ulur këmbëkryq. Enkeleda me 4 fëmijë të mitur çdo ditë më shumë përballet me mjerimin. Panesës padritare i ka rënë dhe trarët dhe çatia rrezikon të zëri brenda atë bashkë me të vegjëlit e saj. Puna në bujqësi është e vetmja e ardhur që siguron kjo 37 vjeçare. Unë jam në gjendjen më të keqe që mund të them. Jam pa drita, po thuaj. Më kanë ndihmuar që kanë lidhë një llamb, më shumë nuk kam. Qatia po bie nga dita në ditë, kam frikë do më zëj fëmijët brenda. Trarët janë komplet thyrë, janë qënë 50-ën që ka qënë stalpullësh. Punoni, me se jetoni, me se u shjeni 4 fëmijët? Unë mund të punoj 5 ditë apo 6 ditë në muaj. Shkoj në përfusha, kor spinaq, në përsera, kusht më marin. Kryesorja është dritat për mua, heq dhe thesin e mjëllit e kaq. Nuk bej do të asgjën të për. Po bashkë shorti juaj më herët a punonte? Jo, nuk ish ku punonte, sa jo është 62 vjeç. Kush e merr punën atë? Me babai në burg dhe nënën që kujdeset e vetme për ta, 4 fëmijët kërkojnë të ushqehen, të vishen, të shkollohen. Jeta mes vështirësive të mëdha dhe konflikteve që të dy prindit kanë patur vazhdimisht në familje, ka shkaktuar tek ata jo pak trauma. Të ndrojtur dhe të friksuar pa praninë e babait në shtëpi, ata nuk e kuptojnë mirë sepse ai nuk ndodhet pranë tyre, përveç se janë ndjenë shumë mungesën. Gabimet e të rriturve i vuajnë këta vogëlush që mbështetje kanë njëri tjetrin. Prindrit e Enkeledës jetojnë në një qytet tjetër, pa mundësi ekonomike për të ndihmuar vajzën dhe niprit e tyre. O, të vendosim vetë tash, unë çfarë t'i them? Nëse mos thojmë, e bëri babai. Keq është, në situatë tillë është keq. Jemi shumë në merak, por për të ndihmuar nuk e ndihmojmë dot. Me dhimbje në një nënë që s'munde dot të përballoj koston e lartë të jetesës, për pos sakrificave që ajo bën për fëmijët e saj, Enkeleda bën apel për ndihmë.
Apeli im është kushdo që ndjon, kushdo që ka mundësi të ndimoj, dua vetëm një çati që të fusin kokën fëmijët. Kush ka mundësi, kush ndjon, ndimoj. Jo për mua, se unë për vetë time s'ka më shpresë nga jeta, vetëm për fëmijët. Vetëm për atë po bëj këtë sakrificë. Jam shumë e lodhur, jam shumë e mërzitur, nuk mundem me. Në fakt, kronika që sapo pam, nuk do koment. Ju nuk keni asgjë me pak fjalë. Asgjë. Si a deltis, si a ke dal 11 vite, me çfarë keni jetuar? Me punë. Kush më të rret në njeri për punë, 5-6.000 lekë në ditë, po dhe ajo nuk është e është e për ditëshme. E Greta, po kush s'ke para, qa bënë? Po ja, është ajo që jam në mshat, dikush mjep domate, dikush një diçka tjetër. Ke qëhet mbijetes, të gjesh ushim për të mbushur bakun e fëmijëve. Ai sa punoj unë, thash, vetëm kontratën mund të paguaj të dritave? Marë dhe mjellin, asë gjë tjetër nuk bëjt dot. Asë i gjë. Por fëmijët? Fëmijët? Shkojnë shkollë, vinë. Gocën e madhe kam shumë mirë me mësime. Nga kura Covidi i dha shkolla telefonin, nga që ishte pare klasët dhe s'kish mundësi. Bravo. Kam qef të qërë shkollë, po... Mundësit ekonomike... Sepse dhe shkollimi është investim të këtë fëmijët. Por, kur një nën s'ka para të blej ushqim... Është me e mira e shkollës. Bravo, i shof vajzës, që mëson ka dhe që nga menotat mira. Shumë, shumë, me shkallë, shumë, bilese dhe vete ka kuptuar qënë në klasë parë, tha mami po u tha, pse ka bje mërë tjetër, ti dhe babit, e kini bje mërë tjetër. Aja ke shpjeguar vajzës? E di. E kërkon babajnë e saj biologjik? Jo, nuk e kërkon. Edhe bashkëshorti që kanë, ka thënë qopë se ti do të takosh, do të shoj unë. Jo, do të jo. Unë të kam ty babi. Por aji nuk e ka kërkuar babaj vetë? Jo, asë njëherë. Në Keleda, besoj që ndihesh në vështirësi kur fëmijës kërkojnë, janë të vejgjil, kanë dëshira, kërkojnë qoftë mbërsira, biskota. Paka shumë e kuptojnë. E kuptojnë? E kuptojnë, edhe nuk para kërkojnë. Ndrydhin ato ëndra dëshirat e tyre për shkak. Sidomos ato dy të mdhaja ti kuptojnë shumë mirë, vetëm djalin i vogël kërkon ndonjëherë. Më thotë mua, po mirë, kur të marrësh lekët e punës, thotë. Ai se di se lekët merren edhe ikin vend tjetër, si ka marr akoma te mua. Askush nuk të mbështet në këto kushte? Jo. Prindit nuk bëhet fjalë, ata nuk të kanë mbështetur. Më kanë ndihmuar për shembull me 100.000 lekë, me 200.000 lekë kur kam qenë, kam ato fëmijë smura, po qysh tek, po. Dhe ata me pensioni. Dhe ata 5 vjetë kanë ditë me shpi me qëra. Nuk e se... Kur baba i fëmive, kur ishte në shtëpi, sepse sot a ndodhet pasre kur ave se ju e keni denoncuar për dhunën e ushtruar, por a i nuk bënte një përpjekje, kur shkonte që nuk ishte para në familje dhe fëmijët... Asin i vjen rënd që të dalin, për shumë... U s'marë as asistencë, as si që marë gjithë... Si, nuk e kuptoj, si i vjen të rënd? I vjen rënd, jo, pse të vete unë, thot, a i të lutem unë ande. Si të lutet për punë? Jo për punë. Edhe ndihmën ekonomike, si që marrin gjithë fshatarët e mi, unë nuk e marrë. Pse? Se së pranon a i vjen rënd që të vejnë në përzyrat. Por që shkjo i vjen rënd nuk e kuptoj? Po për... Më mirë të... Pra, a i e kishte më mirë që fëmijët ishi pa bukë, se da të shkonte tek institucioni për katës të merë të ndihmën ekonomike që jep. Nuk pranon. Po pension mere? Jo. Se kam bushur moshën. Por ato toka që kishtë, a i punon të a i, betëm ju punonit? Po ka mbytet, dhe ta mbjellim, ne dhe kemi mbjell shumë herë, a i del uj, rri një muaj, e mbushur me uj, nuk mbjell do të asë gjithë. I Keleda, si punoj e ti tek fqinje që të merni dhe pagoni me 5.000 lek të vjetra apo 6.000 lek, a i e bënde këtë gjë? Po nuk e merte njëria të përmoshën që kishtë. Në kohën që ju e një martuar, a i ka qënë 50 vjeç, 50 vjeç? A pëse se mërë të se kur të të dita... Bilese, edhe këto kote fundit a i mundosht
që të shkon të punon të me në i vend, pa asë një se merte dhe aji në ajo kaloi më shumë, dhe thoshte pse vetëm ti të punosh, u vizitua, doli me diabet, me tension, me gjitha, i thosha meri laqet se do t'i gjej unë, borgë, thosha unë, meri laqet, po së pranon dhe se i dukë si kur për e mbaja unë. Po mardhënin me djalin që e ka shumë metra a fërsika, me djalin, djalin që a moshe ka? Djalin është moshe ime. E, ka djalin në moshën tënde. 36 vjeç. Po, po mardhënit me djalin si ka? Mirë. Mirë, vjen do njerë. Po, kur themi mirë, a i vjen të kjo? Djalin vjen do njerë. Të respekton ty si nusën e babajt? Po, mua më respekton. Po, nuk e një gjetur një kompromis që atë shpin tre kache... Nuk është a që afta i sa të ashtu, atë e komandon e jema. Ajo e mban me lek nga Greqia, nuk është se është me i tip. Ishtë nusja e parë? Po. Mban djali në saj me i fjallë. E qartë, e kuptoj. Do nuk është në banes, ishtë bashkë. Jo, ajo jo, jeton në Greqi. Do më thonë, banes, a di vetëm për këtë djali. Vetëm një person. Juve pranoni të rini, do më thonë, a i e kalon gruare vetë të fmit këtu. Edhe e kalon kretë banes në trekatëshe. Dhe ati jeton djali ti, kurse juve, po? Pes veta jetoni në këto. Po si ka mundësi kjo gjë? Qëfar buri është a i, kur shikon... 4 fëmijët e vetë, se edhe vajzën tuaj të pare ka bërë si fëmijët e vetë, pa tjetër. E shikon që jetoj në kushte mizerabër, kurse në ndërtesa tre kaqë e rritë bosh, vetëm djali 36 vjeqë. A i është i martuar? Ka qenë i martuar dhe shëndarë. Ka fëmijë aty? Ka një fëmijë, për e ka marë nusja, rritë greshin. Do më thëmë, banesa tre kaqë e rritë vetëm e djali 36 vjeqë, kurse ju jetoni në këto kushte mizerabër. Po ka logik, ka sens kjo gjë? Ndoshta edhe komuna, bashkia, nuk është e arsyeshme se thotë, ky ka një banes tre kaqe. Do më thënë, ky tani, ky baba, që sot gjëndet prapa hekurave, e qartë, lën djalin nga martesa e parë, 36 vjeç, në një godin tre kaqe, një bil tre kaqe, kurse gruan e ti, pambarësisht se është grua e dytë, dhe tre fëmijët që janë të ti, janë, është baba biologjiki, tre fëmijëve të ti, kruz dhe të vajzë që ka sjell Engeleda, këto i lënë këtë lloj kushtesh, ai, apo shumë drejtë, ose nuk normal. Është... Ndoshta nuk është mirë, ndoshta... Por a i kur këtë gjë se ka bërë kur ishte në jashtë hekurave, sot që është izoluar, a i nuk ka mundësi ta bëjë këtë gjë. Duhet a kishte bërë, duhet a kishte bërë, pa tjetër. Ose ndoshta dhe bashkia prandaj nuk e ndimoni, thot të lutem shumë, ti ke një banes tre kaqe. Nuk ka shkruar kur që të kërkojnë ndihmë. Po ti pse se ke vënë përpara presioni që si ka mundësi, një ndërtesë tre kaqe ribosh dhe ti jeton në këto kushte. Enkeleda, zgjohu, çfarë ndodh kështu, Enkeleda? Domethënë vila tre kaqe ribosh, është e burrit tuaj dhe ju pranoni të rrisni fëmijët në këto kushte. Që ditën e parë që je martuar me këtë person, u bën 11 vite dhe nuk keni gjetur një zgjidhje. Gjysma e saj banese tre kaqe i takon Enkeleda. Ti ke bërë martesë ligjore me këtë? Po, kam bërë. Patjetër ti. Në muajin e parë. Ose kuptoj. Një vit tre kaqe Enkeleda besoi një kat i del me fëmijët e saj do jetë shumë e lumtur. Dy dhoma do pranoi Enkeleda. Po ja që ndodh, ndodh edhe kështu. Ja, kjo është një histori reale. Ajo është në si thua, kadastër, në hipotekë. Po. Certifikata e pronësisë mban emrin e burrit të Enkeledës dhe ish gruas. Domethënë, ai tani ka një martesë ligjore me Enkeledën. Domethënë, ti nuk e nxjerr dot njerëj nga pjesa e shtëpisë që takon aty. E vërtet, është. Atë pse nuk e ka pat kurajën ky burr që ta marrë Enkeledën dhe tre fëmijët e vet, ti thoj urdhro, ky kat i parë është Ioni. Unë nuk e di se si e gruaja ka menduar. Gruaja ka dy katë dhe aq më tepër që gruaja nuk qen ka aty. Dhe jeton ka. Jeton në Greqi. Domethënë, kanë sens këto gjëra? Çfarë njerëzish janë këto që s'marrin përgjegjësi për fëmijët e tyre? Por ai nuk shkon dot. Arrin pasaj bën dhe dhun. Në një institucion, pse do pi? Po, jo, mos spi, po të gjithi probleme. Dhe dhuna, sepse kjo është më kryesoria, qëfar ndodhi, si u tjetërsua baba i fëmive, a i që të dhuroj ngrotësi, dashuri? Nuk e ti, po them, ndoshta nga stresin, ndoshta ka arsye tjera, se di. Sa vite u bën që a i të dhunon? U bën 3-4 vjetë. Ju kujtohet hera e parë, kur ju ka dhunuar? Ka qënë, sepse gordi një dele, kishë fut kokën të grashti që pahante, në gordi, aty u acarua, më goditi hera e parë, pas ta e filloj e kishte se kontrolon të do të më vetën, ju bërë refleksët, për që një gjë më të vogël, për që më godiste. Filloj të ishte dhe për të rusi alkoholi gjase e periude? Po, pinte dhe alkohol, jo se pinte gjithmonë,
i flisja, e pranon të gabimi, mundosh, 5 muaj, 6 muaj, nuk e pus të ngoj fare, kërkon të falje, pastaj gabon të përsëri. Po ndaj fëmijëve a ka ushtruar dhunë? Jo, ndaj fëmijëve jo. I ka dashur fëmijët? I ka dashur. Edhe vajzën nga martesa e parë? Atë e mban të më mirë nga të tjerë dhe edhe sot më klet në telefon, më thot që shko të qupën. Atë e thot më shiko. Se ka qenë në madhja, kur i kja më punoj, ajo i mban të fëmijë dhe ajo të tëra dhe edhe aji e ndjen, po shiko të qupën të dhej, atë e shiko sa të tjerë do rritët të dhej. E kire da, ti pranë ke kunatin, a i ka vlezrit pranë, njëri vla. Nuk ndërhyjnë ata. Vetëm ato ditë që u arrestua, ka ardhur vllai i madh. A nuk e kërkuar ti ndihmë te kunati në këto 4 vite që është ushtruar dhunë? Po nuk kishin ata marrëdhënie për shembull hyrje dalje me vlezrit. Fare. Ai mund të binte për një dasë, për një ditë çka apo gjë. Ti ishin të përditshëm, nuk ishin. E kuptoj, kishin një marrëdhënie jo të ngrohtë si vlezër. Po, kunati se ditë e parë, për shembull çan do të shpitime, apo di un çan do të kunati. Nuk i kemi këto. Po në këto 4 vite që ai ushtroi dhunë, ti nuk kërkove ndihmë askund? Askujt. As prindërve të mi nuk u thosh. Se, ç'a mendoje? Thosha, do t'i duroj vete pa ta fajin. Vete bëra. Po pse kjo ishte zgjidhja? Po s'kisha zgjidhje tjetër. Thosha, ha se do të ndryshoj. Duke menduar që familja jote nuk të mbështeste, nëse ti do ndaheshe... Jo, nuk doja, ti lëndoja me, thosha unë, me ndarjen e parë që unë nuk isha asë një pajë, nuk isha bërë asë gjë, ata u prekën, po ti të regoja dhe këto të tjerët, pëse... Dë ishte me rëndë situata. Dë ishte me rëndë, edhe nuk u thosh asë gjë. Në baje për brënda, gjithë shka? Prindrit e mi s'kanë ditur asë gjë, se që ndodhë të me mua. Më thoshin që pse e rrije dobët, qa kje. Dhe e prindrit njërë vit, njërë në dy vit shkoja, se s'kisha mundësi ekonomike. Jo po kam punë, të shumë, jo po këshu, jo po ashu. Po kur nëna dhe baba i vini dhe të vizitoni dhe të shkoni në këto kushte? Po ata vini një nga do rrinin. Jo, mi afton dhe 5 minuta të qëndrosh, jo, e kupton situatën... Jo, kushtet i bini nga ta, po he, thoshim nëse ja, do ndajmë tre kacen, do marim lekta ndë, do bëjmë shpin këte. Me shpresa. Me shpresa dhe kaluan 11 vjetë. Kaluan 11 vjetë. Ju bërë nëna e 4 fëmijëve. Derisa erdi dita që zdurova do të me. Që fa ndodhi atë ditën ke Leda? Që morë guximin dhe njoftove policë? I kanë punë, më tha një shoqja për të vjelu linjë. I kanë punë. Vetën në drejkë shpi, se gjej shpi. Ju ta fëmijët. Tha fëmijët ka ikur, nuk e dim nga eshtë. I ka prapë. Më punë, isha punë gjithë ditën. Pastaj më merë djali ti në telefon. Më thotë ku je? Thash jam punë. Po hajde, më thotë, qa do t'i bëjmë, se kjo është trirë këtu, thotë, po qanë. Dhe thosht e kam një javë që kam ikë nga shpia. A i s'kishë shikur nga shpia, i kishë ikur në mëgjes. Kishte pirë alkohol, kishte konsumuar alkohol. Po, kishte pirë shumë alkohol. Kishte në gjendje të dehur, po? Po, thuaj, ishte... Në gjendje shumë të rëndë dhe shëndetësore. Kam shkuar dhe lokali, kam marrë. Pas ju përmendë, më tha, po ti qa do këtu? E filloj po më shante, po më godiste. Nuk e di, kush i beri video. Edhe i hodhë video në Facebook. E, nuk e keni denoncuar ju në polici? Ardu policia. Më ka thënë qa ka ndodhur. I tregova qa ndodhi. A ka qenë një person tjetër? Kush ka qenë brënda shtëpisë? Ishte në rrugë, kërë ka marrë të lokali. E të ka dëmuar gjatë rrugës? Po, e ka marrë të lokali dhe më ka ditë o që nga lokali. Dhe kjo person të video i posojnë në përrejtet sociale? Po, më thoshin të tjerë se unë... Në vënd të marri policinë dhe të njoftoj që për ushtrohet dhunë i shpërndar në përrejtet sociale. Telefon për video. Një form denoncimi është dhe ajo, se ajo është një form denoncimi, Odeta. Ne do të me falenderit që dikush u kujtua që të filmonte të lajmë, do shta dhe ka lajmëruar policinë që erdi, do shta dhe ka lajmëruar, se mund edhe të avriste në ato momente. Po, qëfar ndodhi më pas? Ma tërgo këtë situatë. Pas taj aty ishte... Vjen policia, policia vjen po atë ditë shtëpi?
Atër natë ishte... Po atër natë? Vazdite, ishte ora 4 vazdite kërë më morën telefon. A i të ka tënuar gjatë rrugës, dhe i në shtëpi, edhe në shtëpi? Ishte dhe djali ti, se djali e kishë gjetur të lokali dhe i më morën telefon. Ta shumë hajde të qojmë shpi, se ishte shumë keqë, nuk e qoja do të vetëm. Edhe i doli pak pia, u përmend pak, po debaton të me djali, mi tha djali qa kje, tha pëse si lëshkë shumë e këte, qa të ka berë. Apo nuk po punon, apo nuk po ma fmit, qa ke? Atu acarua me djallin e i tha djallit që ti nuk do shkosh me atë të shpia ime. Të tre kaqe. Se janë pak largë, janë 10 minuta po, në makinë. Po. Edhe iku, në atë kohë vjen policia, iku për të tre kaqe, a policia vjen aty, më pyetën që ndodhi, ju shpjegova. Nuk doja ti tregoja të gjitha, po ishi fmit, prezent. Që këshin partë gjithdo loj... Po, edhe i tha djali policit, ja, babi do të t'avriste mami, tha me këtë drunë. A tu i pasaj më morën mua. Pra, kanë ndodhur vërtet? Po. A i t'ka dhunuar edhe në banes? Po. Edhe ti nuk e mere guximi t'a denoncoje? Jo. Pse? Edhe atë ditë unë nuk kisha ndërmend t'a denoncoje. Po, qëfar prisje t'a shurën ke letë? Të të vriste vërtet? Këtë prisje? E peson, nuk e di si arriti që vajti terapie. Policia arrestoj në vënd, e ndaloj në vënd? Policia më mëri mua të... Ta shumë nuk kam gullë e fmit, lanë djallin e burrit me fmit. Më mëri mua, shkuan të shpia tjetër, morë dhe ate. Pa ishte aqë kjeqë, sa imaginoj që ishin të dy me një makinë, e nuk u bitë të re fare, se unë isha aty. Aqë kjeqë. Se ka shumë i dehur? I dehur, nuk e di, i kështë i potencioni. Shka në rajon, pasaj më pyëtën edhe atije. Më përcallon prapë, më qonë shpi, pasaj kanë marrë djalin në burrit, dëshmoj dhe aji, po ata nuk e di se qa ka dëshmuar, se qa ka fejnë. A është dënuar, ka marrë një dënim, apo ende është në paraburgim? Është paraburgim, nuk e ka marrë dënimin akoma. Është në tim akoma. Përsa kam pyëtër se më tha që kam një avokat, shkova e takova, tha aji nuk e shmbyllu qeshti akoma, ta janë hetimet akoma. Pra ka qenë një banor i lagjes që ka parë në rrugë skenat e dhunës, që ka bërë disa video dhe ka bërë këtë lloj denoncimi në rrjetet sociale që policia ka mbërritur më pas në banesën tuaj se ju nuk do ta kishit denoncuar. Jo. Prej 2 muajve je vetme, do më flasësh këto 2 muaj që jeta juaj është vështirësuar ende më shumë pa dyshim. Zoja Nexhi, e dëgjove rrëfimin? Po, e ndjek ti ke leta tani? Do të thon ti pret që ai të dal nga burgu dhe dikë ty? E duha fëmijët, është baba i fëmijëve. E djali është i vogël. Sa bie telefoni, le të jetë kush doja, i thotë do flas me babi. Ti shpreson që dënimi i tij do të jetë një rehabilitim i plot, domethënë ai do të kthehet me mendjen tjetër. Shumë shpresoj. Shpreson. Shpreson që koha e burgimit tot mund të reflektojë. Do të jetë një kohë rehabilitimi i tij, domethënë që ai të kthehet në gjendje normale dhe ndoshta të kthehet. Për fëmijët, po për mua. Në ke leta ti e aty bashkë me fëmijët. E vuaj fëmijët shumë, e duan. Po naturisht që fëmija e do dhe mami dhe babin. Dhe sa di do rrish, thot djali, kur do vish. Po ti e traumatizuar nga gjithë kjo historie në ke leta. E vërtet. Do më thënë qofë se do të shifë një njerës dhe që nga afër, nuk e di që farë bënë a i pushteti lokal, nuk e di që a bëjnë ato përfajsusit e zjedhu atje. Po, Enkeleta ka nevoj për një trajtim psikologjik, ka nevoj që ca muaj tjetë diku e stabilizuar, ka nevoj që të ketë një banes, ka nevoj për një ndim emergjente, e para për të qetsuar, për të kthjelluar, pa një kosisht ka nevoj imediatje për të mira materiale dhe një banes kutori. Enkeleta... Bas të emisioni nuk e di se që... Nuk e di, unë urojt këtë reagimet, këtë reagimet, se të është një histori që... Sepse... Ajo nuk është puna thjeshtë e një banese. E ke leta është... Ka nevoj për shumë gjëra. Për shumë gjëra. Ka nevoj për vetën e vetë. Sëpse të rish një orë e ca në emision vetëm duke qarë, është shumë e dhimshme. Këtë dujtë bëja pyetje. Kështu bënë edhe në gjatë kohës që je vetëm në shtëpi me fëmijët? Unë një muajin e parë nuk kam qenë vetë vetja fare. Fare, ti po përjetoje pse ai ra në burg, apo se jeta juaj u shkatrua totalisht? Si arrita unë, thosha unë që të pus burri në burg. Binte zon nga vetja. Shiko çfarë mendon. Shiko çfarë kjo është fatale, Enkeleta.
Po nuk e fute ti në burg, moj zemër, te është ai që bëri veprimin e ti që të dhunoj, që të rau që të mund të briste. Ti qa ke haldin që si e fut ambur, nuk e fute ti në burg, e fut ligjin në burg, se s'mund të lejoj që një burg të ketë situash drejten e ti që të rahi gruan, që të godasi me dru, që të rahi gjithë rrugës anës kanali dhe sa mbritët shpi. Si thua këtë fjallë? Je vajzë e një mësuesi, dëgjonë qëfar flitet, duhet a kesh aqë pjekuri sa të thuash që qëfar po boj në këtë histori, se ndoshe ke qenë shumë e but, ke pranuar gjdoj gjë, që arriti puna dhe rikëtu, që ofse që me fëmijën e parë. E dinde që se gjenë dhe gjë nga unë. E ke leda, bore një fëmi, e mendove se kishe gjetur njeri unë duhur, nuk ishte aji që ti e mendove, i shpëtove një halli, ush, zhyte në 10 hallet të tjera, po të kishe marat fëmi 4-10, apo dhe të parin, kishe ikur diku ka plot vajza o deta. Është vërtet. Nga Mirdita, nga Dibra, i kemi patë në emisione, ja që dalin. Shkoj marri një shpi me qëra, marri një print, nënë, në diku motër, në kunatër, në tëra, që të shikoj pak fëmijet, me një shpi me qëra, me një rogë, paguan qëra, dhe jetor më vete. Po nuk shton halë në basali. Si që ka bërë e Keleda, që vazhdojnë të vuaj pse a i është në burg, që i ka dhunuar, ti dhe ta denoncoj e para për dhunë, në Keleda. Si mundet diri këtu? Si të vite keq për fëmijët? Po fëmijët nuk mund të shikojnë skena dhune, gjdo ditë, në Keleda. A i njesë mund të bërë zhënus edhe ndaj fëmijëve. Ato fëmijët traumatizohen, bëjnë gjusmak, ti me ndonë se do t'i harrojnë fëmijët këto histori që kam parë me sëtë të tyre? Edhe kur vend 30 vjeqë, vajza e madhe, apo dhe i djali 4 vjeqë, dhe kur vend 20 vjeqë, dhe kur tjetë baba ose nënë, do t'kujtoj këto skena, do ketë frikë të bëjë zgjedhjen e duhur, do ketë frikë nga gjithë shka, sëpse i ka parë me sëtë e vetë që a ka ndodhë në familën e ti. Êshtë të vërtet. Ti sakrifikon vetëm, po mos sakrifikon fëmijët, të lutem. A e shumë e rëndësishme. Sakrifikon dhe fëmijët i putë. Edhe fëmijët është e dhimshme dhe e të mërshme. Zojani Zi, përshkojmë drejt fundit, realisht nuk kam shumë kohë televizive, unë dua, do shta një mesaj, një këshilë që ti e përkësa i nëne, është vetëm 37 vjeqë, është në moshë madhore, realisht 37 vjeqë, 4 fëmi gjithë historinë e mësuam, e kuptuam se si me ndonë kjo 37 vjeqari që loton dhe thotë si e futa unë burri në burg. Të gjithë do më shajnë që më bëra këtë gjë, ndërkohë që a i të ka dhunuar për 4 vite. Ti ke dhunuar dhunën 4 vite dhe a i du të ishte në burg për para 4 viteve në kelet, jo tani që e bën banorët e fshatit. Dhe duha të ambil pasaj me mesajin, me shpresën për të ndimuar, se është një histori që vërtet ka nevoj për ndim. Kemi dëgjuar plot, po kjo dhe më të mua më duket për te i masës, dhe më të që mund të mendoj një njeri, edhe unë do... Nuk janë gjithë njerëzit një loj, biles unë gjithë një kam atë meraku, se ndoshta kur analizoj një gjë, e kaloj pak, mos e rëndoj atë që është në studio, sepse po t'ishte një grua e fort, do t'a kishe zgjedhur, dhe më thëmë problemi që në basë martesës parë. Po është një grua e ndjeshme, vjen nga i fshat, gjithë një mesedrët madhe, me ndjenjën e turpit, mos e rëndoj familjen e vete të tëra, por nuk janë të gjithë. Së mund të them që pëse su bërë e fort, kur ashtu ashtë, në këto kushtë, dhe se do mos në basi dhe bashkësh të saj, është ndaluar pikërish për dhunë, dhe do bëjë një vita, dy vjetë burkë. Sa do dënojë? Situata do përkesojt edhe më tepër. Enkelida në vënd që të ndjetë fajtore për këta, dhe të amledhi ma ndjenë që ti përkushtojt atyre fëmive. A i burë, dheri sa nuk gjeti zgjedhin e dur, Enkelida nuk e shëron dot, nuk e korrigjon dot, nuk e përmishson dot jetën e ti. Në Keleda duhet përqëndrohet anjit e 4 fëmijët e vetë, por natyrisht nuk e bëndot kur vetëm këti që. E përte. Kështu që me njerë mas këti emisioni, ose dhe ata që na digjojnë, që dhe individëve çantë, njerës që kanë dhe biznese, po sidomos për fajsuesit e bashkis të Fierit, apo të komunës... Sa largi nga qyteti Fierit? Gjusëmore. Gjusëmore. Do është ta dikush mund të punësojë në Keleda në qyteti Fierit, se 30 minuta shumë afer. Të talit të bëjt dikush atje, të marri një shpime qëra dhe të mblidhet me fëmijet e vetë. Të mblidhet, të qetsohet. Bashkia ka dhe asistente sociale, ka dhe psikolog që ofrojnë dimës falas.
të mundet të rrijë për disa muaj, ndoshta për 6 muaj, pranë enkeledës dhe fëmijëve, në mënyrë që të kthehen të paktën në një gjendje normale, të stabilizojnë pak dhe pasaj që të mund të ringrihet, se është vetëm 37 vjeç, është nën e 4 fëmijëve, është nën e 4 qytetarëve të Republikës së Shqipërisë. Dhe çështja e tyre nuk është çështje thjeshte enkeledës apo aty babait që është ndaluar në burg, por është një çështje dhe shoqërisë shqiptare. Ku nuk arrin dot vet prindi ti realizoj ato detyrime është shteti që ndërton. Ai që vepron. Prandaj më njëherë mbas emisionit, pavarësisht se kush na dëgjon dhe kush do të jetë i gatshëm për të afruar ndihmë, të cilën e falenderojmë paraparakisht në emër të një, si thua, të një humanizmi, natyrisht do kontaktoj më njëherë me Bashkinë e Fierit, çfarë mund të bëj për ta punësuar dhe për të gjetur një shtëpi me qira me çmim të arsyeshëm. Enkeleda, do ta mbyll me mesazhin tënd. Ke ardhur në studio, rrëfeve gjithçka. Kush është mesazhi i fundit? Mesazhi i fundit është kush ka mundësi të më ndihmojnë të rregulloj vetëm fëmijët. Unë do pranoj çdo lloj pune tjetër, çdo lloj gjëje tjetër, vetëm të shikoj fëmijët mirë. Nuk dua asgjë për vete, vetëm për ata. Qetëso, të lutem, qetëso, nuk do të qesh më tani. E kuptoj që gjatë këtyre minutave që kemi qenë në transmetim live, vetëm ke lotuar, ke lotuar. Edhe Zojani e gjilotoj, nuk e di a mundi do të regjia ta kapte, unë jam munduar të bëhem e forë, sepse realisht edhe unë jam gati të shpërthej në lotë, kërë shkoj këtë 37 vjeqare në këto kushte në cilat jeton. Mirë, do të flasim pas kujtave, shpresoj që gjitha këto mesaje që përsoli Enkeleda këtë 37 vjeqare, por dhe Jurisja Negji Beqeri, të shkoj në veshin e dur dhe të ketë reagime për të ndimuar nënën e 4 fëmive. Ne takojmë nesër bashkë, mos haroni, live ora 15:30 këtu në Report TV. Miru pafshim.